Dakord. Fal ndihmës dhe armatimeve të huaja në Ukrainë po bëhen edhe këto lëvizje. Megjithatë, pavarësisht se ne presim ndihmë amerikane përsëri në Ukrainë, për cilat ti besoj do na sillësh detaje edhe në ditës në vazhdim, ushtria ukrainase pretendon se Rusia ka çuar në frontin e luftës një armë të re. Çfarë është? Po, bëhet fjalë për BM-27 Uragan. Është një nga sistemet artilerisë me rrezet shkurtë veprimi më të famshëm të ushtrisë ruse, por përdoret gjerësisht që prej 2022-shit nga ushtria ruse ndaj pozicioneve ukrainase, dhe ajo që e bën të veçantë është se është një armë shumë efikase, ka 16 deri në 30 raketa, varet nga modeli i armës, është 220 mm kalibri i saj dhe ka një rrezet veprimi 24 deri në 90 km distancë. Kjo që them 90 km, pasi modeli i ri që pritet të jetë BM-27 Uragan 1M, i cili do jetë një model shumë i ri, shumë modern, dhe pritet të front, ai do ketë prerë deri në 300 km distancë, më falë, deri në 90 km distancë, dhe veçanta tyre është do arritë të mbuloj një sipërfaqe për 6-7 hektarësh. Sistemi aktual mund të mbuloj deri në 4-3 hektarë. Pra janë distanca jashtëzakonisht shumë të mëdha, sipërfaqe shumë të mëdha që këto lloj sisteme armatimi arrin të mbajnë. Ka hyrë ndërkohë në luftë. Sigurisht BM-27 Uragani është duke u përdorur vazhdimisht, përdoret që prej 2022-shit nga ushtria ruse për goditjen e pozicioneve ukrainase. Dakor, sot mësuam për dronët peshkaqen, për sistemin e ri Uragan të përdorur nga Rusia, kështu që mbetet për të parë çfarë do na sjellësh në vim. Faleminderit, Eno.